Hoxhë po e lezoj pyetjen e radhës na shkruaj një teleshikues tjetër dhe thot kështu. Realisht është unë lexoj realisht është unë lexoj çdo ditë gazetat e ditore dhe çka më është krijuar dhe në shprehje thot lexoj dhe horoskopin ditor. A bëj sherk apo jo? Qëse unë lexoj horoskopin ditor, por duke mos e besuar atë. Fatkesish do thot është një një dhe thot, një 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 ajo që është e përhapur tash në përgjithësi do thotë tek njerëzit e çka është edhe më keq edhe tek disa musliman përcjellja e horoskopit qoftë edhe vetëm për si themin e kurreshtje do thot me e shujt kurreshtin se çfar pas ka shkruar do thot në kët në kët javë apo në kët ditë për filan do thot llojin e, e horoskopit e kështu me radhë un them kemi fol do thot në disa përgjigje të mëhershme po edhe edhe hoxhallar të tjerë mendoj se kanë fol për dëmin e horoskopit në përgjithësi prandaj nuk do të ndalem në kët pikë po them edhe vet leximi i atyre nga kurreshtja nuk them se është kufër apo është shirk apo është dalje nga feja në asnjë formë për arsye se vetë vet leximi i atyre do thot njeriu i bën nga kurreshja të shohë ndoshta edhe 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 ato them kushtimisht çmenduritë dhe budallakit e njerëzve do thot e, që mund t'i shruajnë do thot vetëm për sa për ta shitur revistën apo gazetën në përgjithësi por e nevojshme është që të largohet besimtarit nga këto për arsye se mund të jenë momente ku një shejtani e cyt do thot me diçka si mund ndodh kjo mund ndodh për shembull nëse një person e din do thotë kategorinë e tij po them kushtimisht është do thotë njërin nga këto kategoritë e njohura të horoskopit edhe ai për kurrështi e lexon do thotë një ngjarje se në këtë ditë do thotë do doth, do të balloqaço me një gëzim apo me një hidhnim për arsye se zakonisht parashikimet e horoskopit janë shumë të përgjithshme mund të ketë do thotë se cili mund ta komentojë në formën që ai dëshiron Pra arsye se janë të thot shumë parashikime të përgjithshme që është e pamundur brenda muajit mos ballavaçohet me ndonjë rrethon që ceket në atë përgjithësim do thotë që bëhet në atë horoskop. E tash nëse përmendet për shembull se një person do thotë që e ka këtë kategori, s'po i përmendni ato kategori të njohura për të mos bërë do thotë propagandë, do të ballavaçohet këtë javë me një gëzim apo them kushtimisht me një hidhrim edhe kjo mund të mbetet aty si kurreshtje e kalexuar dhe e, jo shumë e ndikueshme. Mirë po gjatë javës nëse i ndodh aty që është shumë normale brenda javës njëri të ballvaçohet me një gëzim, po edhe shumë normale është të ballvaçohet edhe me një hidhrim, do thot ndonjë fatkesi apo diçka që pastaj shejtani ta çytë se kjo ka qenë do thot ai parashikimi që e ke lexu para një jave do thot në revistë dhe kjo është do thot ai dëftim do thot apo e, vërtetimi atij parashikimi që është bër. Prandaj mjafton vetëm kjo çytje prej shejtanit që nëse jem real dhe jem objektiv dhe i vlerësojm gjërat nga aspekti s'po them vetëm fetar, po edhe aspekti logjik është shumë normale në riu do thotë brenda javës të ketë ndonjë gëzim, apo të ketë ndonjë fatkesi apo ndonjë hedhrim apo diçka edhe e, si thash ai përgjegjësimi do thotë mund të të ndërlidhet me atë që është para para par dhe nga aspekti logjik kjo është shumë normale me ndodh. Po çytja që mund të shkaktoj do thotë shejtani lën bresa që njeriu koh pas kohe do edhe pa qëllim do thotë të mbështetet ë qoftë edhe në formë indirekte në atë që shkruhet në për këto horoskope. Prandaj un këshilloj ata musliman që jadojnë dojnë të mirën vetës edhe besimit të tyre që të largohen do thot nga leximi i këtyre parashikimeve, the janë do thot gjëra kota, janë do thot para lajmërime në të cilat nuk do duhej as tu tu shpinën, as të lexojm as qoftë edhe një shkronjë tyre. Zoti di më së miri. Mirë, hoxha.